Bashkëpunimi mes PD-s dhe LSI-së në krye Ilir Metën është i pranueshëm sipas Gazvend Bardhit pas një kërkesë falje nga ana e presidentit, por një shkrirje mes dy partive kurse si nuk mund të ndodhë sipas deputetit demokrat. Shefi i kabinetit të presidentit Edmond Panariti në një intervistë u shpreh se Ilir Meta pas 25 korrikut synon të shkojë për te LSI-së. Ai dha sinjale se Meta kërkon që të marrë frenat e të gjithë frontit opozitar, ndërsa aludohet se mund të kemi një shkrirje të foltores me LSI-n. Në një intervistë televizive, Bardhi tha se LSI-a është rritur në dëm të PD-s dhe një shkrirje e supozuar mes PD-s dhe LSI-s do të ishte për llogaritë të interesave të Metës. Bardhi shtoi se nuk beson që ky i fundit është i ndryshëm nga Rama për mënyrën se si e ka qeverisur Shqipërinë në 30 vite. Ajo që unë besoj është që LSI-a është rritur në dëm të PD-s. Unë besoj tek bashkëpunimi i faktorëve opozitar, por jo tek shkrirja e PD-s për llogaritë të interesave të Ilir Metës apo LSI-s. Ata duhet bëjnë betejën e tyre ndaj Ramës duke nisur me një ndjesë. Me këtë ndjesë mund të shihet një bashkëpunim mes PD-s dhe LSI-s, por kurse si të bashkohen. Nuk besoj që Meta është i ndryshëm nga Rama për mënyrën se si e ka qeverisur Shqipërinë në 30 vite, tha Bardhi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.